aty ku kanë performuar këngëtarët më të mirë, jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga Europa. Vjen për herë të parë në Shqipëri, në Shkodër, këngëtarja mirë njohur Indira Radić me orkestrën e saj live. Ajere kamos ishte. Ditën e djelë, me datë 15 korrik, ora 20:30 tek Hotel Meteor. Indira live. Moj život se darsiši, ako jesi dobro je, da mi kažeš ko je kriv, što smo tužni odvoje. Pyrja vetëm me prenotime dhe familjare. Bileta kushton 10 euro për person. Ato i gjeni tek Studio Braunsha, si dhe pran Hotel Meteor. Mos e humbit një rastin të kaloni një mbrëmje gala, vetëm tek Hotel Meteor. Ju mirëpresim. Sponsor General B52 Golden Dawn.